Një operacion i gjerë antidrog i koduar perimetri 2 është finalizuar nga Policia e Lezhës në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë Tiranë dhe Prokurorinë e Lezhës, duke quar në arrestimin e 7 shtetësve të dyshuar për shpërndarje të lëndëve narkotike dhe organizim të kundërlidshëm të lojrave të fatit. Sipas policisë, ndërhyrja erdhi pas disa muaj hetime me metoda speciale, ndërsa u dokumentua aktiviteti kriminal i disa personave që shpërndanin lëndë narkotike kanabisativa në doza në zona të ndryshme të qytetit të Laçit. Nga hetimet dyshohet se në disa raste droga shitej edhe pranë shkollave. Gjatë operacionit u ndaluan 4 persona dhe u arrestuan në flagrancë 2 të tjerë, të gjithë banues në Laç dhe Kurbin, të dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve kryer në bashkëpunim. Policia bëri të ditur se gjatë kontrolleve u sekuestruan sasi lëndë narkotike kanabisativa, 6 automjete, telefone celular si dhe 7 pajisje elektrike që përdoreshin për lojra fati. Po ashtu gjatë aksionit u zbulua edhe një lokal ku organizoheshin lojra fati me kompjuter në kundërshtim me ligjin. Për këtë rast u arrestua pronari i lokalit, i cili sipas policisë nuk e kishte regjistruar subjektin dhe punonësit në organet kompetente. Materialet procedurale janë referuar Prokurorisë së Lezhës për veprime të mëtejshme.